Bashkia dhe Dioqeza e Lezhës kanë përkujtuar 320 vjetorin e Kuvendit të Arbrit, një nga ngjarjet më të rëndësishme të qendresës historisë, gjuhës e kulturës shqiptare. Ishte papa shqiptar Clementi 11, që në janar të vitit 1703, bashkë me klerik të tjerë katolik të trojeve shqiptare në këto objekt kultit të fshatit Mërçi, në afërsitë e Lezhës, mlodhi kuvendin e Arbrit, i cili pas kuvendit e Lezhës me 2 mars 1444, është kuvendi kombëtar më i rëndësishëm që u mbajt deri në fillim të shekullit 18. Ishin të pranishim klerik drejtues të institucioneve, historian e studius shkencor nga Lezhë, Tirana e gjithë trojes shqiptare, të cilët evidentuan rëndësinë e këtij kuvendi, kontributin e madh që dhan klerikët dhe kisha katolike në mbrojtjen e identitetit ton kombëtar, shkrimit e mësimit të gjuhës shqipe. Famullitari i kuklit Domnik Ugjini, iniciator e drejtues i punimeve për restaurimin edhe të këtij objekti kulti, foli për këtë ngjarje sa historike, po aq fetare, adhetare e kulturore. Kuvendi apo Koncili i Arbrit që mbajt në kishën e Shën Gjonit në Mërçi në ndëtimin e Zot Vinçez Majeviçit, kura i kishte vetëm 31 vjeç, ishte me rëndësi të jashtëzakonshme për fatet e kishës katolike në trojë shqiptare, të gjuhës shqipe, të identitetit etnik të kombit shqiptare. Ishte data 14 janar, e kuvendi do vijonte edhe me 15 dhe 16 janar, kur në përfundim të punimeve baritit të gjitha trojëve të kishës katolike, si dhe delegatet e tjerë në nënshkruan dekretin e kuvendit të Arbrit, të cilat u botuar në latinisht dhe shqip në vitin 1706 nga imzot Vinçenc Zmajevic. Kryetari i bashkisë Pierre Andreu dhe historiani Plum Gjufi evidentuan rëndësinë e këtij kuvendi për historinë e kulturën shqiptare. Kam gasin që jemi sot këtu në një ndër vendet më të rëndësishme të jo vetëm të Lezhës, por edhe të historisë shqiptare për një nga ngjarjet më më rëndësi në gjithë gjarë që ka ndodhë në Shqipëri, sepse kemi të bëjmë me kuvendin e Arbrit, kemi të bëjmë me një përpjekje të jashtëzakonshme për rritjen e identitetit tonë kombëtar. Dhe ajo që më veçoi unë më shumë është pikërisht një pikë e dhënë në si detyrë këtij kuvendi që është gjuha shqipe. Për një historian është emocioni veçantë të jetë në këtë vend dhe të flasë për një ngjarje të madhe, siç është kuvendi i Arbrit. Ngjarje madhe për kishën katolike, për komunitetin katolik shqiptar, por ajo që vlerësoj më shumë unë është ngjarje madhe për historinë e Shqipërisë. Këtu është shkruar një nga faqet e lavdishme të historisë sonë. Studiusi profesor Nail Draga nga Ulqini dhe botuesi Nazmi Rahmani nga Prishtina u ndalën dhe diskutuan rreth librit Relacioni i Imzot Vinçenc Zmajevic i vitit 1703, përgatitur në Shqip nga Albert Ramaj dhe botuar nga shtëpia botuese Fajkonisa Prishtin. Në këtë botim, i cili është botuar vitin e kaluar, them të drejtën kam gjetë disa dhëna me interes, të cilat vetëm njëri me autoritet dhe përgatitje të veçantë siç ishte Vinço Zmajevici ka mujtë të japë ato shënime përkatëse me vlera shumë dimensionale. Dhe unë kam met i befasuar për të mirë dhe në këtë shkrim që veç pa interpretoj zotë lezoj, kam thënë se Vinço Zmajevici ishte model për kohën e tij, po dhe model për kohën tonë sëtë. Pra, edhe ky libër i botuar shqip dhe italisht lidhet pikërisht me njeriu më meritor bashkë me papën Clementin XI i familjes Albani për mbajtjen e kuvendit të Arbrit. Albert Rama, i cili e përgatiti librin për shtyp, duke pajisur me parathënje dhe me shkrimet e tjera të për Zmajevicin dhe punën e tij, duke prezentuar vlerën dhe rëndësinë e këtij relacioni, jo vetëm për gjendjen e kishës katolike në Shqipëri dhe të besimtarëve të saj, por edhe për tërë historinë e popullit shqiptar të asaj kohe. Për t'i dhënë rëndësi në vlerësimin e duhur këtij objekti kulti, vendi ku mblodh kuvendi i Arbrit, po vijon puna me intensitet për restaurimin e përgjithshëm të kishës dhe gjithë mjediseve të saj.